Përshëndetje, sot do të përgatis ëmbëlsirë kremoze me çokoladë. Përgatitet me të gjitha të përbërës që i kemi në shtëpi. Ose ndryshe, është një lloj pudingu i përgatitur në shtëpi. Në një tenxhere do të hedhim 1 litër qumësht. Pastaj këtu do të shtoj një gotë me sheqer. E shtojmë gotën e sheqerit. Gota është 200 ml. Pastaj do të hedhim një gotë me miell. Gota është e njëjtë, 200 ml. Ose për afërsisht 120 ose 130 g miell. 3 lukë të gjellës me kakao. Dhe gjithashtu do të hedhi edhe një pako sheqer vanilje për t'i dhënë shije dhe aromë më të mirë. E shtojmë tani sheqer vanilje dhe i përzijmë mirë. Pasi t'i kemi përzier mirë me tel të kuzhinës, vazhdojmë tenxherën e vendosim në zjarr për ta zier. Kështu në zjarr do ta përzijim vazhdimisht që mos të ngjitet derisa të formohet një masë e trash, pra të na formohet një puding i trash. Kështu vazhdojmë dhe e përzijim vazhdimisht. Dhe siç mund ta vëreni, duke u zier vazhdon të trashet. Dhe tani pasi që e kemi fituar trashësinë e duhur, do ta largojmë më një herë nga zjarri. Pudingun kështu siç është e nxehtë, më një herë do ta hedhim në një enë tjetër. Që pastaj t'ja hedhim edhe përbërësit e tjerë. Tek masa do të shtoj 100 gram çokoladë gatimi dhe 2 lukë të gjellës me gjalp ose margarinë. Do t'i përzije i kështu sa janë të nxehta që çokolada edhe margarina të fillojnë të shkrihen. Vërtet, nëse do t'a provoni këtë recetë, do të mbeteni shumë të kënaqura, sepse vërtet do të përgatisni ëmbëlsira shumë të shijshme. Dhe sidomos, fëmijët janë ata të cilët më së shumti i kanë për qejfe. Kështu do t'a përzije mirë, derisa të shkrihet mirë çokolada. Pastaj do hedhim 200 ml ujë të ftohtë. Nëse tani jeni duke e pyetur veten se pse po i hedhim ujë të ftohtë, ujin e ftohtë ja hedhim për arsye se pudingu nuk do ta krijoj atë shtresën e thatë mbi që krijohet zakonisht. Uji do t'i mundsoj që mos ta krijoj shtresën e trashë, por të kryohet një shtres e hol të cilën do të shikojmë pak më vonë. Pasi të përzijmë mirë, vazhdojmë edhe mbushim gotat. Tani e kemi gati edhe vazhdojmë dhe i mbushim gotat. Pasi të përfundojmë me një herë mbi, do t'i zbukuroni me çfarë të dani. Unë do ju hedh nga një lukë të çajit me lajthi të bluara, por ju do të zgjedhni se çfarë do ju shtoni mbi për të dekoruar pudingun apo ëmbëlsirën kremoze. Tani do të shikojmë se me të vërtetë pudingu apo kjo lloj ëmbëlsirës nuk do të krijoj shtres të fort në be. Shikojmë tane. Vërtet janë bërë shumë të mira, por që edhe shia nuk ju mungon as pak. Dhe si që po e vreni, mbi është krijuar një shtres e hollë, por nuk është e fort, është kremoze.
Kjo ishte dhe recita e radhës, shpresoj se edhe kjo recit e imja ju ka pëlqyer. Nëse dëshironi të shikoni më shumë recita nga unë, mos harroni të abonoheni dhe të aktivizoni zilen. Ju përshëndes të gjithëve. Paqet një ditë të mbarë.